Me të tjera në Shqipëri, Komisioni Evropian në raportin e tij përfundimtar për liberalizimin e vizave vlerëson pozitivisht për mbushjen e detyrimeve nga ana e Shqipërisë. Këtë vlerësim kryeministri Sali Berisha e konsideroi sot si një lajm shumë pozitiv dhe një arritje historike për shqiptarët. Raporti i Komisionit Evropian do t'i nënshtrohet dy votimeve në Parlamentin Evropian, një në Komisionin e Çështjeve të Brendshme dhe më pas në seancë plenare në fillim të tetorit. Vendimi përfundimtar do të merret në nëntor nga vendet anëtare gjatë mbledhjes së Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian. Të ndjekim prodhuesi nga Tirana, korrespondentin ton atje Armand Mero. Shqipëria ka kaluar me sukses provimin e fundit të Bruxellit dhe tani mbetet vetëm në pritje të përmbylljes së procedurave të vendimarrjes së Bashkimit Evropian për liberalizimin e vizave. Në raportin e fundit, Komisioni Evropian ka vlerësuar pozitivisht arritjen e tre objektivave të cilat u lanë si detyrë në majin e kaluar dhe që kishin të bënin me strategjin për trajtimin e të riadhësuarve, rritjen e kapaciteteve në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe reformat në konfiskimin e pasurive kriminale. Për të treja fushat, Komisioni Evropian një se është bërë një progresimi ndërsa kërkon vazhdimin e përpjekjeve për përmirësime të mëtejshme. Vlerësimet për përfundimet e komisionit nuk mund të mos ishin pjesë e deklarimeve të sotme të kryeministrit Sali Berisha. Kryefjala nuk mund tjetë tjetër, dhe është një falënderim dhe mirënjohje e thellë ndaj Komisionit Evropian, i cili ka dorëzuar raportin përfundimtar për heqjen e vizave dhe konkludon se Shqipëria duhet të vendoset në listën pozitive, pra duhet të konsiderohet për heqjen përfundimtare të vizave. Për të arritur deri këtu, Shqipëria ka kaluar përmes një procesi të gjatë, ajo nuk u përfshi vjet në listën e vendeve që përfituan liberalizimin e vizave dhe në maj të këtij viti vendimarrja u kushtëzua me nevojën e disa përmirësimeve të mëtejshme. Kryeministri Sali Berisha foli sot për një arritje historike për shqiptarët. Shënon arritjen më të madhe në drejtim të lirive, të lëvizjes dhe të historinë e tyre. Por nga ana tjetër, përbën dhe një konsolidim të përpjekjes sot për ta bërë këtë vend më të sigurt, për ta bërë këtë vend më të lirë. Konsolidim përpjekjes sot në luftën kundër krimit të organizuar, kundër korrupsionit, në zbatimin e politikave më moderne për emigracionin. Raporti i Komisionit do t'i nënshtrohet në fund të muajit votës Komisionit të Lirive Civile, Drejtësisë dhe Çështjeve të Brendshme të Parlamentit Evropian dhe më pas votimit në seancën plenare në fillim të tetorit. Vendimi përfundimtar i përket vendeve anëtare, Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian e ka përfshirë këtë çështje në rendin e ditës së mbledhjes së tij, të 8 dhe 9 nëntorit. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.